Ky emision mbështetet nga Pas veturave të shumta që ju kemi sjellë në rubrikën Automania gjatë rrugtimit ton 2 vjeçar, sot po ju prezantojmë një veturë të veçantë, të rrallë tek ne, por edhe në tregun evropian. Përshëndetje, unë jam Sabri Haxhio, sot në Automania e prezantoj kerrin tim, Ford Mustang, Shelby GT 500 2021. Cilat janë veçoritë e veturës Ford Mustang, apo siç njihet ndryshe American Muscle. Si e ceka pak më herët, kjo është Ford i ri, Ford Mustang, Shelby GT 500 me 771 kual fuqi. Është motorin e kohën V8 supercharged 5.2 litra plain cross supercharge. Është një kerr që nashta nuk shifet fort shpesh në rrugë, sikur kerrat gjermane apo se në tjera. Është prodhim amerikan, që u prodhu vetëm në Amerikë, që kjo seria e fundit, për Amerikë, për Meksik dhe për Kanadë dhe jo për Evropë. Me pes 775 apo 760 horsepower, 847 Nm fabrikishni, motorin e kohën 5.2 litra supercharged, cross plane crank, V8, pa ndonjë lloj hybridi, full, domethënë benzen, nuk është as mild hybrid, as kokën e hybridit nuk e ka. Për kerr muj me thonën që është prej Amerikës, në Evropë nuk shitet, sepse nuk i ka plotësuar shumë e kushtet, domethënë është shumë ai ushtrimin e ka shumë më të madhe. Për Evropë nuk e kam pranu mirë, po më ka pëlqy shumë, si fëmijë e kam pasën shumë dëshirë, shumë qef këtë kerr, edhe deshi zoti e kena marrën, e kena importu prej Amerikës. Kur e kena marrë këtu, i kena pasën disa sene pak për me modifikuan, i ka pas 116 decibel për fabrikës, po e kanë pru të poshtë deri në 101 decibel, ma shumë se kanë pranu. Një karakteristikë e kësaj veture është shpejtësia e madhe që e arrin për shumë pak kohë. Kur t'epsh në ta, domethënë nuk i ka asnjë lloj ndihme, që me thonën me kapën sikur kerrat evropiane, kjo është domethënë në fulli është vetëm shoferi, sa më shumë dhe shoferi, çaq në vija ose në përpeje që janë këto që i thojnë ana. Adrenalina e këtij kerri është sërë që ti hëpsh për pak sekonda arrit shpejtësi shumë aramanse, një shpejtësi shumë të lartë. Shaban me cek është edhe shpejtësi që i ka në 3 mek, me 7 shpejtësi për 80 milisekundra e në rënë shpejtësien. Famaksi është deri qëtashti që e këmë provuan 327 km/h. Ajo që e ka bërë të zgjedhë këtë veturë është adrenalina që i ofron gjatë vozitjes. Po, thjesht forma e këtina, nuk e sheh shpesh në rrugë. Është edhe kur t'i grash ta jep një adrenalin që është e papërshkrueshme, është më shumë fun car. Nuk është domethënë për drag, nuk është për rrugë. Është më shumë për drag, kush e pëlqen adrenalinën, kjo është bashkë për çat punë. E për që më ka bo me ble, është thjesht edhe njerë për ceke, më kam pëlqyr gjithmonë. Këtë pare që kanë hinë këtë kerë kanë hinë motor në menjaq, do me thonën të kjo nuk është diçka interierin sukur kerët gjermane apo kerët tjera që janë me një interier shumë të lartë. Këto e kanë majtë shumë thjesht,
Mirë po gjitha parët kanë hien motor edhe në menjaq. Kjo vetur ka diçka shumë të veçantë që e dallon nga të tjerat. Për motor është completed hand-builded with pride, që thojnë Amerikanët. Ngjyrën e ka pak më të veçantë se 1966-67 kur u marru Ford Mustang AC Cobra i pare ka pasën këtë ngjyrë që i thirret kona blu. Edhe mandej u ka një seri e funit që e kam prodhu domethënë fabrikisht në 2021 disa copa. Sot copa janë prodhu me këtë ngjyrë nuk e dijen. Mas 66-67 vetëm 2021 edhe kjo ngjyrë sipas velet që thojnë gjermanisht që i kam nuk prodhohet më të ardhmen. Ki disa modele për këtyne, kjo është handling package, e ki edhe carbon fiber track package. Carbon fiber track package ndron pak, domethënë ulset mbrapa nuk i kanë. Spoilerin për masë ka pak më ndryshe, fellgat i ka karbon, mirë po nuk ka pëlqy ai mua. Ky model më ka pëlqy pak më shumë, ky model thirret handling package. Shkaku që i kam edhe 3 fëmijë, e kam qef komplet me dal apo me shoqen, me vajzën e vogël apo me djem, që më na zonë edhe pak vend me pas me dal mushetitë një vikend me kaluan.